Këto janë pamjet e qendrës e vaksinimit anti-Covid në Lezhë këtë të hënë. Procesi vaksinimit është ndërprerë, pasi sipas burimeve jo zyrtare mungojnë vaksinat. Ndërkohë, të shumë ishin personat mbi 60 vjeç, por dhe kategoritë të tjera përfituese, të cilët ishin njoftuar për të vaksinuar këtë të hënë, por nuk arritën ta marrin këtë shërbim me pretendimin se ka ndodhur një problem. Kemi folur ne me doktoreshën e familjes, edhe në tha mund shkoni që sot, se fasha juaj ka fillon që sot. Edhe këtu? Këtu sa ka marrë, s'kam folur me kërkan hala. S'kam folur me rëp gjallë. Pa tjetër. Deri sa ta bëjmë, do vinë. E pyta? E pyta nuk mund ta bëjmë sot, ka një problem, do vinë ta bëjmë nesër. Po. I duhet të pasur rëmati kjo? Po, janë gjana që nodhin. Kur ka probleme, gjana që nodhin, së rëllati normal, se ne kemi ardhë për këtë punë, po, por deri sa këto ka një problem, do t'i mirë kuptojmë dhe ne. Unë erdhe me grunë, shëshër grunë, në lë grunë vetëm, si këmë ashtë gjenë këtu, desë grunë e këtu. Po, së të nga njëftu doktoresha, edhe tha shkojnë, deri në në 4, tha vazhdojnë, ajo, së di ju, qërë thot ajo. Ajo më tha mu. Burime nga njësia vendore e kujdesit shëndetësor në Lezhë bëhen me dije se procesi vaksinimit do të rinisë sërish gjatë ditës e martë, por pa dhënë asnjë shpjegim për ndërprerjen e procesit.